e shkoj me pregaditëm për me ndreqen me orizin me pulë fshati. Kumria e rizin nga vitia me provojen 5 vjeqare në përgaditje në ushqimeve tradicionale. Filloi biznesin e saj në Gjermani dhe tani po e vazhdon edhe në Kosovë. Specialitetet e saj përfshin risoton me pulë fshati dhe flin, dy ushqime tradicionale që e përgatit me përkushtim të madh, duke i pjekur në saç. Për risoton e përdor me shpule të freskët nga fshati, të cilin e zbut për të ruajtur shije natyrale, ndërsa përzien orizin me erza tradicionale që e bëjnë risoton të shishme. Ne e morëm pulën, e shkojmë me përgatitëm por me ndreqen me orizin me pulë fshati. Normal që shkojnë procedurat me ajë kukën, me poplitën, me cëptuën, e kështu me radhë gjitha, me pastruesen. Ta shpëshkujmë, të shpia e pëndreqem edhe orizin me këtë pulë të fshatit. Apo si fillim, janë ngrim me qepën, karotën, spec, patligjan, edhe i ka vërdisëm këtë sposhku. Masa ndia qesim me orizin, biberin, dhe ja qesëm ljangon e mishit. Po, vazhdojmë edhe ja qesëm? Po. Tash këto janë të kavër destakret, orizi është këto. Tash ja qesëm edhe ljangon e mishit. Mishit këto është vetëse i zim. Na e pregadisëm, se që kanë pregadit edhe nana tonë, orizin me pullë të fshatit. Jësaj, këta e pregaditim në këtë mënyrë kështo. Njëra tradicionale si gjithëherë që i kanë po nonat tona. Normal përgjysore, këto nërsaqë e bojmë pjekët, e tash po filloj me lyën për më skuqën mishi me më ka vërdisën, për dhe një aroma e mirë se në të banë. Këto është vaj, biber, vegit. Tashme është edhe orizi gati me pulën e fshatit dhe e servoj me përshia, dhalt edhe djath, si tjerat. Flin një tjetër specialitet që ka një kërkesë të madhe. Zonja nga vitia e përgatit me kujdes të shtuar, duke përdorur përbërës të freskët dhe metodën tradicionale. Përgatitja flis është kërkuese, por rezultati është një shije autentike. Fillimisht e ly tepsien, për më pjek flinja rënat e parë, mas mirti, edhe fillojmë me rënat e prumit. Maza du të me qenë pak e holla, po e trash? Maza normal është e trash, e mirë, edhe vaj ka si qesën pak, me ardhman të tharë, e këta e bëjmë qështë. Ta shpja fillojmë me litepsin. Prej fillimi dhe në fund, dy orë e gjysë e baj, me dhezjen e zjarët, me pregadit e tjera, dy orë e gjysë e baj e plinë, për klient që e lyrë. Po, normal kjo e ka lecu shumë punën, se së kur ma herët, për shamal me në tokë më konën tepsinja ose saogje ose dishka, normal e është pak ma eron. E me këtë metod, normal e që është edhe ma e letë me punën, shumë e ka lecu kjo punën. Normal e kjo neve në pëlqen ma shumë, e di që i qesin ose kutlaqa që shi thujnë gjithë gjungë, por na me lugë jemi mësu gjithër prej në naftone edhe ma e mira më duket. Për me lukë e me rena, jo e rafsh kështëta. Ajo merë porosit të vazhduash me gjithdo ditë diri në 4 fli, dhe qmimi saj shkon diri në 40 euro, e që reflekton cilësin e lartë të përgaditjes dhe përkushtimin e detajet tradicionale. Kem qenë në Gjermani, kem maru edhe flinja, e kem po që ke punë funksionar, edhe mas jemi këty këto, ja kem filluan me punu me këto, po mirja ka dalën, kem pasën, në Almaj jemi këty këto,
Normal që kene orën, ma i kemi posën përësia, dhe pse viti i parë, për shemëll, më smëna një vëti kushe sanë, po po kemi posën përësia dhe me flinja. Sa është fitim prërës edhe sa po intereson njerëzit për me o emirke? Po për fitim është fitim i mirë, se këto nuk ka ku me ditë se shka, di shka milin, moza, drumë. Sa për shkojnë qmime? Qmimet më varët prej tepsinjës. Kjo tepsi për shemëll derin 35 euro 40, na këto shaj kemi shiten, po domat vogla edhe 30, 25, më barët edhe qëfar e lypin. Edhe këto për shemëll do i lypin edhe me viz, do i lypin vetëm me moz, kas edhe vaj, edhe me viz që shti dojnë në ta, na ja pregaditin. Sa për rësi kini ndet? Në ditë, mujna mi pasën 3, 4, që është flinja gati, tash mujna me servuana me turshia, me kës e djath. Këta e bojme dhe dalëm e hapë së bashkë.